pas kërë tabela ju le? E ka pas, po edhe mos e pas to. Shoku me litë ka për mropa një tabelë. Mirë, po tani nuk ka shok. Në ditëlindjen e tij të 68 u nda nga jeta humoristi Ibrahim Krajkova. Ai është i njohur me rolin e tij të Lecit që nga projekti filmik Treshi për Sheshi, kur ai arriti kulmin e famës. Përveç rolit të humoristit, Ibrahim Krajkova ka luajtur edhe në filma të metrazhit të gjatë. Filmi i parë ku ai ka luajtur është Molla me erë, i realizuar në vitin 1993, ku regjisori dhe skenaristi Emin Halili i kishte besuar rolin kryesor. Sena, të tre, janë na betue, sot jem gjallë, kemi me uartue. Treshi për sheshi, treshi për sheshi. Ibrahim Krajkovën kemi pas mundësi të shohim në një rol episodik edhe në filmin Vjeshta Trëndafilave. Si që po të thëmë, familja jem, ka tradito, shtaroko jaran. Një ndër bashkëpunëtorët më të ngushtë të Lecit ishte edhe humoristi Rasim Thaçi Cima. Ai e ka përjetuar rënd vdekjen e mikut të tij Lecit, me të cilin ka bashkëpunuar për 40 vjet në projekte të ndryshme humoristike. Ja, bashkëmisiar. Tash me fut diçka për Lecin kjo është një humbje e madhe edhe për këtë Kosovën. Posarisht për mua ka qenë shok i jetës se me të vërtet me Lecin kemi qenë që 40 vjet edhe në xhirime edhe zbashku ne humbje e madhe është. Kjo është për mua tash më thonë drejt më ka thyer një krah, domethënë është shumë vështirë. Unë pas cok humorist dash me ditë. Njëri ndër bashkëpunëtorët dhe miqtë e Lecit ishte edhe Zenel Gashi, i cili rolin e parë humoristik para 20 vitesh e kishte luajtur me Lecin. Unë jam bashkë i Stuttgartit, pas që herjen. Flasin veprat për Lecin. S'kemsha, humoristi i cili Leci, Cima dhe Qumili kanë qenë numër një. Këta kanë majtë këtë popull para lufte me ato skeqet e bukra, të mira, për me qeshë edhe me qeni, zdi, harmoni të fort kanë pas këta në mes veti. Edhe unë e kom pas shumë shok, mu ka dhim shumë. S'kam zdi që atëm për to. Varrimi i humoristit Ibrahim Krajkova Leci u bë sot pas dite në varrezat e qytetit të Prishtinës. Qarvët të bulk, e pra natën kritike që përduhe shë o këtë që gatë jem konë me që të cikë.